që është jo proporcionale në momentet të caktuara dhe mbi të gjitha nuk bëj fjalë për një turm qytetarësh. Por deputeti ka një figurë krejt tjetër. Rezultat? Një grusht qytetarësh me mandat, pra, me një cilësi të veçantë, nuk mund të sillen ashtu. Thoj Sula, ju erdhët me protestuesit të cilët kishin mbaruar protestën e tyre para bashkia dhe kishin ardhur para parlamentit. Pra ishte një skenar, ishte një plan, fare. Kur them ju e kam fjallin për opozitarët të cilët disa për të ishin përjashtuar dhe ishin jashtë. Ne ishim tek shkallat e parlamentit. Këtë godinës, por inim aty, po vazhdoshim fjallut, media, intervista, gjithë që atjetër. Kur pam që qytetarët erdhën atje, dhe kishë policia, garda, gjithë tjepër parë që i dorëve. Që është pyetja, ardhja qytetarëve protestues nga bashkia e Tiranës ishte spontane, apo ishte një skenari mirë menduar për jush? Më spontane, më nësi spontane. Më mendoj unë, të shi nuk e disë unë... Mund mendoj dhe gabim, thë. Më mund këtë, sepse unë kam pjesë kuponës. Jush nuk keni djeni dhe s'keni informacion që t'ishte organizuar ardhja. A me forcë ndërhyrje shpejt, me policinë atje. Po vazhdoj prapra të themë, ne, kur kësujmë ne, se vajtëm dhe aty, kur kësujmë këtej, unë kjesh i pari, kur konstatova të gjithë, po që po ato? Gjithë me skarfanda, me gjona, që marë pozicion luftimi, që do një këtu, se përti nuk e dik linje ka, me juristë, ishë prokuror, që të do t'i këtu me ndërhyrje shpejt aty e tjetë. I thashtë të komandatet gardë aty e që ka i qeligu e 2-3 burë, si njove, nardi, po këtë që këtu, edhe i thëmë, ndërgoni mërtit, ato, regresimo, regresina, ato, mosi, mosi, të përtitet, e kuptoni që bësh e ti. Së të sule se është e dhimshme dhe gati e pabesuashme edhe ta dëgjoj këtë dialog të uajin nga të rrënë para parlamentit. Po, një vjetur të shikosh kam grëvishe unë këtu, edhe këte e nga to. Tani, normali, se jam fëmi për të qajtë, nuk me erdi mo fundi u dërmova unë. Por reagimi dhe profesionalitetit ishe i egrë, i egrë me urrejtje.